Kryetari Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gendi Ibrahimi ka kërkuar një veting të vazhdueshëm për të gjithë ata që duan të bëjnë karrierë në drejtësi. Gjatë raportimit në Komisionin e Ligjeve, Ibrahimi tha se KLP do të përpiqet të mbush boshllëqet që ka lënë ky proces. Ne bëjmë një veting të mirëfillt, një veting i cili është identik me atë të organeve të vetingut, nisim shkresa në 32 adresa. Është një kërkim masiv sa i takon sasisë informacionit që ne grumbullojmë. Ka ndodhur në 3 raste deri tani që Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka ndaluar futjen në shkollën e magistraturës së kandidatëve. Kandidatëve cilët e kanë kaluar testin profesional. Verifikimet e hollësishme sipas Ibrahimit do të ndihmojnë për një sistem të shëndetshëm në prokurori dhe gjykata. Ky proces vjen duke u bërë gjithmonë më ekzigjent nga ana e Këshillit deri në atë pikë sa që ne do të jemi në gjendje të japim shoqërisë shqiptare sigurinë që institucionet permanente të qeverisë së sistemit drejtësisë do të jenë në gjendje të japin një veting permanent për gjithë ata që hyjnë në sistemin e drejtësisë, edhe për ata që bëjnë karrierë në sistemin e drejtësisë. Ibrahimi theksoi se gjendja që po krijohet në vendet vakante si pasojë e vetingut duhet të prodhojë një të ardhmen në sistemin e drejtësisë me figura të reja dhe të pastra.